Sonte fillim këtu aventurën e 3 primis 3. Unë vet, Orgesi dhe Ariani jemi pjesë e 3 aventurë. Mos u bë si mistret, pik pik pik. Berati! Jemi ne 3 primis 3. Po ka punë në fakt aty. Ja me atë çelçion. Interneti, që mirë në internet, për ne. Ne dhe shpara shu. Gjashin e tete, gjashin e nëntë. Gjithë mirë, mirë, mirë më gjithë, Berati! Si ma shikojnë këta, e si dëgjojnë këta, nuk jemi të kënaqur. Jemi ko do të ndjerë, që ti ke parë në njerë. Doksi dhe Gjeni. Shpitja karakteristike Berati dhe ato do lapot andej ne nuk i kemi... Dhe me të një kemi rënë ashtu si qështë, andej nga saborën, nuk i kemi frekur. Në më jallën, me vemë në një fshatë. Dhe dhe rime që e rafte. Qa lidhe ka kjo? Qo se jemi kytës, ti e... Ti e këtë drejtë në tënde të... Si jeni? Mirë brëma, si jeni? Si shkoni? Ja, vrosi në përshoqit një qikë gjëa, sigur, dini për juve, edhe rinë një pak afrën që një. Asë një. Pse mbarë kjo dorë kjo? Po sepse, po të shtyra unë këtu, kjo... Kjo është një qmim tepër modest, por me një simbolik brënda. Falem dhe.